Eci për para? Po para ecim. Ne përloqin e para. Ky baston shkon për Salibusin. Salius bastonos. O papaganos. Ai, po. Yes, please. Okay. Opa, papa, këta prejnë pas të me zemra. Gjosh për e veti, dy për femna. Rëvë Salibusi. Bostonos. Kemi Boston Komando, kemi Boston Kralic. Kralic? Po, kjo Kralic. E do se janë me uniform? Që e, komando, komando. Komando, ajo farë mëshme, on është farë shqiptare, do mënë farë, do mënë farë, në specie në zhduk kjo është e. A i cakot kështu bastonit, po, tak, tak, tak. E unë e bëj, yes, please, yes, please. E dina është e mi në cakot, po, e? Po, me cakot e di, se unë e foli me ta. Kjo është kungull XL, kungull familjar. Familjar për ta unë. Që gjash shpite qëtë. E kungull të bia va ki. Ka. Që, që kjo i bia vërë, do kjo bënë. Edhe familjar, edhe i bia vërë. I bjeta man bia, ma. Kjo kungull 42. A ka rrash që orë na jam e ble për shambull të ju, o konë shumë nervash. Aja ke këthi disponimin. Unë jam si një farë besidini, që soj fillë këshoj. I baje, gara pak adhe, e ta qëcohen. E prej pak bës, tonë e hanë dhe qëcohet. Orë për shambull veti 40, ja tu të ti, e ti e ke këthi e kesh qitë në të zëtit. Po, ka pos rrasë, po. Ja për blejt bës tonë, nëse në për shambull, na i rrush këtë ku arrush, të e qëshi. Tri, kokra mas bukës edhe qëcohet, tra. Ku tjetër? Pa tjetër, të salihi vjetër. Të salihi vjetër. Mes fëshorë, të bënë tavolinën 4 orë. Ha! Po, nuk ti merë parë të ndorë. Vërësi, pëtë uanë. Vërësi. Te ime datë të 32.